Nisim e gjerësisht me lajme, do të nisim me një lidhje të drejt për drejt me gazetaren tonë Eksiola She. Udita e sot me shënon 33 vjetorin e themelimit të Partisë Socialiste, një forcë politike e cila ka dominuar jetën politike të vendit si në majorancë ashtu dhe në opozit. Lidhe me njerë me Eksiolën për të mësuar mëtej se si po zhvillohet ky organizim, ndodhet ende kryeministri dhe kryetari Partisë Socialiste Edi Rama, ka figurat të vjetra të cilat kanë mbritur në këtë ceremoni dhe në këtë përvjetor të rëndësishëm të tyre. Pra, Eksiola, për më tepër linja për ty. Mirëmbrëma Mirela, ka vetëm pak çaste që kryeministri Rama, njerësh kryetari i Partisë Socialiste, është larguar nga ceremonia festive e cila nisi rreth orës 19:00 këtu në oborrin e selisë qendrore në kryeqytet të Partisë Socialiste. Në fakt, një organizim me strokitje godash dhe takimi të xhaketave të vjetra, atyre të cilat njihen si ish figurat e Partisë Socialiste që kanë kontribuar në Partisë Socialiste, por edhe figurave apo eksponentëve të cilët sot janë pjesë e Partisë Socialiste në poste apo funksione të ndryshme. I vetmi i cili ka mbajtur një fjalë ka qenë sekretari përgjithshëm Blendi Klosi, i cili ka deklaruar se Partia Socialiste në këtë 33 vjetor është më e fortë se kur. Ndërkohë kryeministri Rama dhe kryetari i Partisë Socialiste nuk ka preferuar që të ketë një mesazh të gjatë, por në momentin që ka marr mikrofonin ka thënë rroft Partia Socialiste, duke shmangur një fjalim të gjatë, por duke takuar dhe përshëndetur pjesëmarrësit, kryesisht ish figurat Partisë Socialiste që kanë kontribuar gjatë këtyre 33 viteve të krijimit të kësaj force politike, por edhe eksponentëve të ndryshëm. Sot Rama është larguar, ashtu si edhe një pjesë e të ftuarve, ndërsa një pjesë tjetër vjen të qëndrojë aktualisht këtu. Siç përmenda, të tilla raste apo ceremoni festive bëjnë bashk figura të rëndësishme të cilat kanë kontribuar në këtë forcë politike, si Gramoz Rudhja, Arta Dade, Valentina Leskaj, të cilët unë kam patur mundësi të intervistoj pak çaste më parë për të marrë një mesazh nga ana e tyre sa i takon Partisë Socialiste. Ju ftoj që intervistat t'i ndjekim në këto momente. Gëzuar festën e partisë, pa tjetër që partia mbetet, ministra, kryeministra, deputet shkojnë e vinë, dhe rënjët e të majtës shqiptare dhe të majtës europiane, sigurisht që mbeten tek Partia Socialiste. Dhe ne ndjejmë kënaqësi sot që në këtë 33 vjetor, PS-i është rritur mbi 33%, jo krahasuar me atëre kur e krijuam ne, po me 3 vjet më parë. Ne ndjejmë kënaqësi kur e shikojmë PS-n që ne që ti i quajte xhaketa të vjetra, PS-i është tërësisht me xhaketa të reja. Ata që s'kishin lindur para 33 vjetësh, sot janë ose deputet, ose në kryet PS-s, ose ministra, zotës ministra, në administratë e tjera, e tjera. Asgjë nuk është perfekte dhe naturisht që edhe Partia Socialiste dhe qeverisja nuk është perfekte, por naturisht që ajo që është bërë është shumë e madhe dhe është vështirë sa do një hilis që t'jesh që ta mohosh apo të përpiqesh të zbesh. Ajo që ka bërë është shumë e madhe, është në rrugë të mbarë, dhe unë jam e sigurt që Partia Socialiste do të bëjë ato që janë premtuar nga Partia Socialiste dhe nga kryetari i saj.